Ma atë kam mos bo live-on. Para 4-5 vitesh, që s'ka pas asnjë, s'ka pas jenë asnjë, as edhe një, një më një, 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 përveç me asnjë s'ka qenë nga personazhet TikTok. Po të vi notë zemër kur gjollafe 6 vjet, 7 vjet, 8 vjet, po në që kena hongër ne, mut, buk kena hongër ne. Sigur aq ju dënjoja. Po të vi notë zemër apo jo? Unë kam, unë jam një nga të parët, o mreza. O kebe, o kebe. Kebe, po. Sa thëtë që kena hongër na mot, unë ishte të janë ngulë kësaj. Më vëf mirë zemër, në mu o leqan. I pari i Instagramit që është sot e kësaj dite në rrjetet sociale është Flori Oficial. Një nga të parët e të parëve. Unë di me të thonë vetëm i gjonë, se momentin, ose më gjë sekond, gjë sekond. Jo, gjë ti muj herë, po. Momentin që e kam nisun, që e kam nisun TikTokut me video, di me thonë ti se shumë rob i kam lanë në karrocë. Nuk e vim dyshim, ke jo stilin tat, jo, ke stilin tat o zemra, ke stilin tat. Unë s'më rrish ashtu fol ti është ordi. Jo me qëllim, jo me qëllim, po vishin spontanisht. Unë i kam thonë kameramonit, fike. Fike është shqip, fike. Mu futën mu, ku të më shefshin më rrugë, fojke. Kotër, fojke. Unë i kam thonë, afro një me sentim nga ardhë kot, ka ngel të shti, ka të shkoj edhe në për matura, ka pas shkujt, afro një me sentim në për trike, di në për gjona, në grupe, Snapchat e këso gjana, si folin njerëz i kanë pas bën këto, a je i kënaq me rrogën, i thosh on kameramonit. Po katër pa lidhje, më thonë. Edhe i thash e kuptova. Orës së gjashtë, ngjo zemrën, ngjo. E kuptova se me a fut kot, këtu shanga mirë. O Leqan, atë lutem zemra të bëj çik muhabet nostalgjie, ngjo pak. Po, po. Të parë, të parë, të të parëve ka qenë për ato që janë hala sot në internet, se janë larguar shumë veta nga internet. Mu rikthy ca veta në internet që kanë pas qenë më përpara, pyet kë dush nga më të vjetrit e TikTokut, pyet Florin, pyet këtë dejkari ty më rëmë shtëpi, kush është Dafenza dhe Lorenzo. Kush e njeh Dafenzën? Kush e njeh Dafenzën, merr vesh nga interneti. Kush nuk e njeh Dafenzën, ore qof bilardier, bilardier, ore killer, ore bilardier qof kush me qenë, kush e njeh Dafenzën është i internetit. Jo pse e njoh unë, por atëherë do të shpjegoj gjë. Flori oficial ka pas, ka shpik faqet e memeve në para 10 vitesh i ka shpik edhe Dionisi dhe Altini dhe Goku i Londrës kanë qenë tre administratorët meshkuj që ka pas faqja Genci ecën vetë edhe ka qenë edhe një gocë. Ajo goca demaskoi Gokun e zhveshi lakuriq dhe ja postoi foton edhe Goku i Londrës u zhduk nga ato momente nuk pati më në internet. Dionisi pa qenë çuni shkathët sepse i jepte gojës që ka qenë azil, ka pas 500 halle edhe u shfrytëzonte, u frymëzonte, më fal, u frymëzonte tek njerëzit që e ndiqin, domethënë kishte 5000 vet live, po 3000 kishte robota, 2000 kishte tamam. Pastaj ka qenë Diamanti Blu, ka qenë timi i ditit, Kiqa, është një nga të parët e të parëve. Kiqa, pastaj kam hy unë. Unë kam hy mas Dionisit, mas Florit, mas Diamantit, mas timi ditit, mas Ujkut Qijakut edhe mas Kiqës kam hy unë. Kur kam hy unë zemra kam thy barrikadat. Kam shpik... O, ti, Laçi, patriot jem, që të më thonë Laçon sak. Ti Laçi e të pas marak që s'kam qenë në qatë grup, po pse, po tallë jam unë mu pas me që pas qenë në qatë grup? Po jo, gjë, që ku kam hy unë, kam hy me sedër, jam me sedër. U gjë. A doni me jo thonë për një like? E i leni, si që, e i se marrë lojtë, është e marrë kanë që fshe lajkun. O, shu, o, jo, buni. Ose më një pak, një pak amon. Atëherë, ku kam hyu me bo freestyle, më kanë mori not gjysma TikTokut. Sepse kam bo freestyle pa qajtë. Ku pëlqeti mu si personazh vetëm kur ban freestyle. Kur ban freestyle, më dekum të. E në unë edhe ca kushnejt mi aty, që Ne çe bëjmë për shembull, jam unë këtu në shtëpi, jena tre. Po normal, mi telefon shifni 5 vet, apo jo? Jo, kur tham kush rrin nuk më beson këtë, jena një 30 e sa. Po më vjen keq o shpirti im të kesh në jetë. Po të bën ti për shembull, unë jam këtu, një 5 kilometra më poshtë kam një dy kushërinj tjerë, një 3 kam në Belgjikë, një 7 në Itali dhe ja qoshim një tjetër këto freestyle që qeshim fort. Që aty i mirë ti, ka i herë i le këtë burr, i le. Po s'ka me zemra, s'ka më shpirti im, s'ka mi ngrof, se po ngrofe me batania, s'kam brek në byth, i qif sharap dhe për s'kam i pal atlete me vesh, ti më thu mu telefon. Po s'ka me zemra se jam robi vujtum, se s'jam nej rëpshirë boss, që jeni mësu ju të pam TikTok o shpirt. E. Me zi po s'jam unë o zemra boss, se për kam 500 natë, se unë s'kam po nej lek far leku në TikTok. Unë 20, 30, 40, 50, 60 euro kam po ditë, sot po nej 100 euro. Ja shtof zoti Denisit që mi qoj, ja shtof zoti Momos, se më ka qu 500 euro mrena javës, ka mush frigoriferin me buk. Po s'ka më shpirt për kokë të familjes më paqa 100 lek ma shumë, mos i hongsha, mu bofshin kancer. Po s'ka me zemër se unë s'jam nej personazh që kam bo lek shkërdhe rob. Unë jam personazhi ma varikarin që ka TikToku, që s'ka bo hajër me lek, ka bo lek lloj gjak shka për thymi, e mos të bëj lekun që kam, i kam mësu njerëzit si trim TikTok, a tri kështu, apo tri kështu? Po leje zemre të shije për amon o burr. Nuk kam thy një studio me hy live si robte. Po s'kam, kam në iPhone 11 edhe këtë ma kanë fal. Po në pa që pagujt 100 lek për këtë telefon, po që të mu bëf kancer shumë shinonës o zemre, ma kanë fal, ma kanë fal. Kam 500 hallë, o shpirti, kam 500 hallë. Florini 92 euro grami, del një javë vjellër burr. O zemra, nuk di të vjell, nuk di më shpirt, nuk di. Po s'di e zemra, pse të bëj si rëpqirt më burrem kot? Bëj si i forë, s'di e zemra, e di shokët e mi. Gjima murë se di që s'di me vjell. Po di me bë sa gjona tjera shpirt që nuk i bë asnjë nga të personazhet TikTokut. I kanë pas. Jo, edhe leje se e din ato se qa bëjën. Po nuk bëj video se s'jam rëpqiri i vetës tim, spionoj vetën tim me durët e mia të shpërdëm TikTok qa bëjën. Ja. Kjo ja. Rëpqiri i vetës tim nuk bëhem. Ja. E din, unë kam shok Laçian, o zemra, unë kam shok Laçian, ja, ku të zebe, kam ca shok në Laçian, kam ca shok Mamursi që më rëp shtëpi mos kisha pasur çunat e Mamursit. A jam- Gjo këtu Laçian, gjo këtu për kokë Okej, be, a familje. jam i vetmi shtum TikTok unë që s'm ke shati. Po jo ti o zemra, jo, mos të ka, se ka i tu ftjesh që s'kam sha me rëp shtëpi, për Jo, zotin. jo, po më ato fillimet që O pa- zemra, po, unë e di ka shaj o shpirt, unë shaj nej pederast, nej pedofil, nej pjedhërepsh. Po nuk shajën çuna me norma e çuna tamam, se sot është dy, o zemra. Unë do t'jap, unë si publik, jena 521 veta, është, do me thonë, e një tjetën që të vite, babalja. E, është, do t'jap i sugjerim. Po, Normal që ti ke më shumë se unë tonë edhe i një rrjetet sociale. Mos t'i lesh freestyle-et. Po zemra, freestyle-et nuk i lej, po s'kam i telefon me e lidh me boksin. Po do Nuk ta kam. blesh një telefon e burr, do ta Viber. Nuk kam. Shkon ko Fiber. Shkuje aty. Ke Berome, futi emailin, hape, ti gjyrë lekë të telefonit, unë me shokët e mi, ç'ke ti? Po të shpuka me Fiber shpirt, mi qo me MoneyGram. Po se bleva telefonin, unë s'po them du iPhone 17, 100 euro i telefon. Mi qo, po nuk e bleva, mu bost kancer shumë shinon nëse qofsha më gjak shkërdhymi gji botës edhe më shkërdheni rëp gjithë si Shqipëri po se bleva. Qa do më shumë? Po qa do më zemra? Vetëm me qira pëshirë mos me majtë fjale. Po s'ma ka... Po me zi po më jetoj me zemra, nuk kam mundësi për kokë të familjes. Ore më pa qa mundësi me blej telefon, mu bofshin kancer ato lek, nuk kam për zemra, nuk kam. Nuk kam. Kush s'kam, s'kam me zemra. Ato më dhe unë më Po nuk lezë, kam i me më dhe më zemra, qelsh a do me makinë, ta- më qelsh shtëpisë. A do me ba qa telefoni kam, po për kam iPhone 11, po kur... Po na i qif sharap, do po na. Na rrujt kare njoni shtu 100 euro, por thot, heq ma bllokun, që 200 euro kepe. kepe. Na, na mër zemër, na, na i qif sharap, na, na atletet grisme, na. Po s'kam me zemër, s'kam 100 euro me blej pal atlete. Po na i qif sharap të Por, po. a di kush është Na. problemi? Problemi është ndër se kur has më lek harrom i ble. Qa has mleke, po qa leksh po bëj, shifsha rob dhe përse i 30 euro në ditë po bëj, 50 euro po. Çuna jeni 631 po, veta na ka prek na ka prek kebe tash. Këtë keni ku të gjyt kush ka mundësi, ka i kapeli, po, ka i 500 pikë, ka i këtë. 100 euro i ka dhënë ti bëjnë 100 tjera. Hape lojën, po. mos më gjuni as i pikë mu. As i pikë mu, as i pikë. Po, në qoftë si i bojën 150, 150 euro. Po si bojnë 150 euro për atlete. Lekë e kllufit, lekë e xhamit mbrojtës. Dhe në fund javës do ta bleton, do ta blejmë telefonin. Po, Dhe në fund javës ke për ble telefonin, thuj herë faleminderit që di. Po babale, o shpirt i vogël, o trujtë zotë më dhe shpirt. Babale, bleti karikusin, xhamin mbrojtës, kllufin, kufjet. E në telefoni je për ta blerë. O disa veta më kanë thonë më kështu si puna jote është shpirt. Edhe thot njëri thot do t'ja çoj thot unë do t'i gjuj pikun shtash thot t'i bën lekë se zakës 20 euro në darkë. Qa me bo? Lekë e zezakës atje. Qa zezakës e shkojmë lavaman 2 minuta s'më gjej gjo. Luani, jo, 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 lavaman, arë, po se si bijet me dorë 2 muj rresh, më si qinoni. Po, po që gjirop të zemra, 2 muj, 3 muj... E, ma ke rrujt karin ti, hek ma bllokun, thot njani, ti qoj 200 euro, Big Albania 71. U bon lek, u bon, u bon lek, u bon lek. Yes, goditë një tjetër. O jo, o babalo, ta shtof zoti, o shpirt. Unë e di që la qalje ma fjallën, po më kanë dhonë, më kanë dhonë premtime e shumë gjona nga veriu m'juk, e Shqipëria mesme, e pidhi robëve, e edhe fisi im ka dhënë premtime se ka majt. Nuk kam besim o shpirt, kanë 5 vjetë më dhënë premtime. O gjynaf mu shajt, u më, o zemra, frigoriferin ma kanë morë, qiran ma, paka, ma kanë pagut, shpin ma kanë morë TikTok. Kesh money, birazer, kesh money. Po, po, të respekt për mu, tek avion ke për t'ja gjujt, prej meje, tek avion. O zemra, në gjej sekond, në gjej sekond, ti e di shumë mirë, edhe gjithë, edhe gjithë Shqipëria e di që unë s'kam bo nërë hajër në TikTok me gifte. O shumë e thjesht, i vetmi rob, Pallkari që s'ka bo lek në TikTok, ne qefti se po që unë i vetmi pallkari që s'ka bo vet. E në le llafet o kepe ma mos bërtit fort e burr mle rrallë në mu. Po mirë por po po të shpjegoj edhe unë. Po të vi notës se më këtë të vjet në TikTok, i vetmi pallkari në TikTok që s'ka bo lek unë jam. Ka bo lek vëllën çak shka për thymje zemra. Po s'bëj lek unë. Po të vi notës zemra, kalo robi në depresion, pas e thë shakebja. Po mi plotësoni ju më kushtet, po shajta rob, unë kam shajt vetën tim. Nuk kanë faj njerëzit mi shoh për atë punë. Po zemra, po si s'kan faj njerëzit, mori fame i pjedh motra që ka marrë famë të më pagujt mu lek, edhe të më shaj po të vi notës zemra, unë i kam dhonë famë gjysmës TikTokut, e mos bo me lek unë. Le, u bon, u bon, u bon, i shiu për dhe nënë, kush e gjujti që ta, kush gjujti? Zoti shpirtin. Kush gjujti? Kabashi edhe Babalja kanë gjujti tuf po. Kabashi, Babalja. O kafe! Edhe Luani, Egi Çaka, Laçi, këto janë shokët e mi, këto s'gjun. Nuk gjun ato? Jo, jo, ato janë shokët e mi, më të më hodhin për ditë mu. Jo, ato s'gjun. 500 pikë kanë hedh. Se s'kanë hedh 500 miliard pikë. 500 pikë, një euro e gjysma. Ja, o Fatja Dushku, o shpirt i vogël. O shpirt i vogël, asa i mirë je. O Paulin Lala, asa të mirë jeni. Me rëp shpije. Unë knaqem me pak o shpirt, ja. 99 dolar kam bo. 99 dolar. O Fabi, o shpirt. Po si bleva nesër i pal atlet o laqan Nike te Nike-u, qoft mu bofshin kancer lekët e juaja. Mos i hongsha të po s'them o zemër, nuk ka turp me e pranu të vërtetën, turp po me bo si robqir, jo me e pranu të vërtetën, apo jo? Je këtë okej tash për momentin. Ta dish se mbi mbi 7 vete në shok mi se ato, ta dish. Jo, e di. Okay, Jo, për Fabio, Fabio është edhe shoku im për atë punë, sikur e njoh unë Fabio. Nuk jam të për X-in apo për Y-in, po të tham që jam Po, tjerë, tjerë, po, tjerë t'ja di faleminderit, ja. O Sandër, o shpirt, ja. Ja, Sandri. Një, Paulin Lala është hera parë që më ka respektu. Sandër Lleshi hera parë. Babalja më ka respektu dhe Kabashi më ka respektu të adresa tjera. Luani tjetri tjetri. Unë e di kush më respekton mua shpirti herë e dy herë. Unë i maj men me emra me mbiemra. Faleminderit o shpirt. Ju ashtof zoti më rëm shpia. Ua Feliz Joka më ka 10 vjet që më respekto kjo robi. Bravo i qoftë. Yy, 1700 vetë në live. Na bon një lëllë mresa se janë bëjnë naçorët e mi me fut gishtat në byth nga i noti, po i kërkoj falje naçorëve të mi, t'i them t'i blej pal atleti qifsha rob, se për kërkoj lek mu shku mu shkërdhy ropsh na për bot, i pal atlete dalë edhe si pallkare që jam, si s'kam bo lek që sot e 8 vjet, t'i blej sot. Mas 8 vjetëve të blej pal atlete. Faleminderit e shpirt. Ju shtoft Zoti për kokë të familjes, për kokë të nonës time, për kokë të babës tim, ju shtoft Zoti zemra, shumë faleminderit. Për Zotin. Leonis Çela, shumë për më.